kjo edicionirie e emisionit Expo të televizionit tema, kemi ardhur në Brezovic, në malet e bukura të Brezovicës, për të bërë një bised me një alpinist shqiptar, I cili është Fatjon Plaku. Ai do të na tregoj për gjithë eksperiencat e tia dhe jetën e një alpinisti në Shqipëri. Fatjon, na trego fillimisht çfarë është alpinizmi për ty. Përshëndetje, alpinizmi për mua është një nga gjërat më të mira që kam filluar këto vetëm 20 vitet e fundit. Në të thënë drejtën, këto 20 vite, 15 vite e parë jam marrë me ecje, jo me alpinizëm madhe ekstreme. Alpinizëm për mua ka filluar në 2010-ën, kur Federata Alpinizëm mëftoj për të ngjitur marrën më të lartë të Alpeve Shqiptarë Jezersën, 2694 metra, që ishtë është një nga marrët më të vështirë për alpinistët në Shqipëri. Për mua ishte ngjitja e parë, që shkoj në një malë, dhe më thënë, ishte goxha e sukseshme, pasi ishte një ngjitje që kishim të bënë në 2010-ën, ka qenë një borë e madhe, ne kemi filluar nga Boga dhe zgjati 3 net 4 ditë pa kështu duke fjetur në Alpe. Edhe që nga kjo, domethënë, ishte si më thon iniciativa ime e parë, domethënë, për alpinizëm. Nga kjo pastaj patë dëshirën, pasi çdo alpinist ka dëshirë të ngjisë marrë më të lartë në botë, ka ëndër këtë. Kjo erdhi në sajt u formuam një grup Ishim 6 alpinist, edhe kishim dëshirë që me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë në 2012-ën dëshironin që të ngjistin marrën më të lartë në botë, siç është Everesti. Dhe ja dolëm që të gjashtë me 25 maj 2012 me rastin e 100 vjetorit arritëm të ngrejmë flamurin shqiptar në marrën më të lartë të botës. A ishte vështirë ngjitja? Ishte goxha e vështirë, pasi ishte një ekspeditë që zgjati 66 ditë. Ishte më vërtet një sfidë e vështirë, pasi ne kemi dëshirë të ngjisim 7 mare dhe 7 kontinenteve. Po fatikisht Everesti lehet për në fund, pasi është një nga marët më të vështira. Në fillim ngjiten të marët e tjera që janë më të lehta dhe në fund fare lehet Everesti. Po për shkak të 100 vjetorit të pavarësisë, ne menduam të rrezikojmë dhe të ngjisim marën më të lartë në bordë. Dhe ja dolim me sukses. Mbas Everestit, vitin 2013, ngjitëm me sukses, marrëm më të lartë Amerikës Latine në Argentinë, Aconcagua, rreth 7000 metra, 6962 metra. Mbas Aconcaguas, ngjitëm marrëm më të lartë në Evropë, që është në Kaukaz, në Rusi, Elbrusit, 5642 metra. Dhe këtë vit, në mars, ngjita marrë më të lartë në Afrikë, që është Kilimanjaro, që filluam nga Tanzania. Këtë katër këto marrët kam përshëndetur me flamurin kosovar dhe bashkëkombësit dhe mi nga Kosova, pasi u bë disa vite që kemi bashkëpunim me shoqatet nga Gjakova, Prishtina, me Federatën Alpinistëve të Kosovës, cilin Gjerasin Fajndori dhe Arben Lilin, që është presidenti Federatës Kosovës. Të kemi patur goxha bashkëpunim. Sot për mua është kënaqësi, pasi ka ftuar ca miqtë e mi alpinistë nga Kosova për ngjitur majën e Brezovicës, Besnik Reka, Arben Islami, mentori që kishte dëshirë ky i fundit me shku në Kilimanjaro këtë vit, vitin që vjen, domethënë, dha sa informacione, vaksinë dhe këto të tjera. A duhet të plotësohen ndonjë kusht për me u ngjit në muaje të tilla që janë ndoshta ekstreme? Kushtet, pikat kryesore që ngjitesh në këto marrë ekstreme, është e para është përgatitja fizike, që është shumë e rëndësishme, do të kesh një vullnet vërtet fort, është përgatitja psikologjike, pasi atje domethënë nuk është aq e lehtë, qoftë se kemi parë dhe filmin tash që doli Everest domethënë, janë pak a shumë të njëjta ndodhje se çfarë ndodh në alpinizëm atje. Asgjë nuk është e lehtë, është goxha e vështirë. Kështu që duhet e para është përgatitja fizike dhe e dyta përgatitja psikologjike që është shumë e rëndësishme, duhet të kapi paniku kur ti shikon pasi atje janë mbi 8300 deri në maj, janë mbi 15 trupa të vdekur, këti nga Tibeti, nga Kina, nga kemi ngjitur ne. Donë ka vështirësi të veta. Na trego tani cila është ana negative dhe ajo pozitive e alpinizmit. Alpinizmi nuk ka anë negative, përveç anë pozitive, është shumë e mirë për shëndetin. Po të shikoni vitet e fundit, unë kam bënë re, si në Shqipëri, si në Kosovë,
po shikoj që po bëhet një goxha revolucion për jo vetëm për alpinizëm, po hiking, eksplorimin në natyrë kështu. Dhe më bëhet vërtet qefi dhe sot kur pas do mbi 200 të rinj të organizuar që duan gjithsin marrin në Brezovicë që është gati mbi 2520 ca metra. Anët negative janë do të thoja vetëm kjo, secili nga alpinistët duhet ndjeki të gjithë këshillat një për një që thot guida. Asnjëri s'duhet dali me duhet dali nga rreshti, janë këto rregullat bazë ose të dalin në kokën e vet, jo unë e di rrugën edhe do iki, pastaj janë vështirësitë veta, mund të humbi pasi nuk është e lehtë, domethënë. Çdo gjë ti besohet guidës. Guidat janë profesionale dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po, në çfarë kohë ose sa herë gjatë javës ju dilni të ngjiteni në përmale? Unë më thënë drejtën, nuk merrem me alpinizëm, merrem dhe me punë. Mm-hmm. Por dy ditë që kam pushim gjatë javës, ja kushtoj alpinizmit, fotografisë, pasi unë jam shumë e pasionuar mbas fotografisë, kam një fan page, mm-hmm. Fation Plaro Photography, pëlqej sportet ekstreme dhe këto janë që ju kushtoj më të vërtet e shu dy kohën maksimum. Tre objektivat e radhës tani, nga ka ngelur maja në Antarktida, është maja me lartë e kontinentit të Antarktidës, është gati rreth 5000 metra, por është një ekspedit goxha e gjatë, zgjat 3 muaj, mm-hmm. Me thënë drejtën kushton shumë, kushton gati $45,000 për person dhe është e vështirë dhe me sponsorat me gjetë financim për këtë maj. Është maje Australisë, kontinent australian, edhe kjo është diku ke 5000 ca metra. Pastaj na ngelet dhe Alaska, që është maja më e lartë e kontinentit të Alaskës, është McKinley ose Denali, që është 6000 diku 137 metra, edhe kjo është goxha një sfidë. Shpresojmë që ti mbyllim këto dy vitet e fundit. Po është e vështirë me i gjithë lidhjet për në gjithë majet të tila? Ne, është pak e vështirë, por dhe më dhënë lidhjen me kompanit. Mm-hmm. Kompanit për shumë, po të në qovë se do programën Alaskën, lidhjen me kompanin atje, marrën vesa qmimi e këto, dhe pastaj përgatitemi, bëjmë përgatitje e goxha fizike në për Alpet tona, në gjitha majet e Shqipërisë, po edhe të Kosovës, që kemi gjithë me sukses Gjeravicën, mm-hmm. Kemi që qënë në Marjash, ja sot po ashu majnë e Brezovicës, me kënajsi do i bashkangjitem grupit për të ngjitur majnë e Lubotenit dhe majnë e Bistës, janë dhe vërtet majnë shumë bukur. Këtë nga Kosova është qikë si më, ka më shumë borë, është më ftohtë se sa nga ne, përveç Alpëve, që Alpët janë dhe vërtet shumë të egra nga ne. Na trego tani pak edhe për fotografi që i përmendët pak më parë. Po. Si publikani ato dhe sa janë të njohura. Po. Përveç alpinizmit dhe eksplorimit, një nga pasionet e mia që është goxha i kam kushtuar viteve të fundit është dhe fotografia. Kam në Facebook një fan page, Fation Plago Photography, aty kam hedhë gjithë fotografinë nga vendet më të bukura që kanë në Shqipëri dhe me thënë të drejtën, gjithë miqtë e mi nga Shqipëria, por edhe në për vendet tjera të botës, habiten se si ka mundësi që kemi vende kaq të bukura në Shqipëri, por që nuk janë të reklamuara. Dhe kjo është goxha kështu. Plus kësaj kam hedhur mbi gati 3000 foto në Google Earth, që çdo njeri nga e gjithë bota mund të klikojë në Google Earth dhe mund të shikojë një vend që duket interesant, aty ka edhe fotografi se si duket ai vend në të vërtetë, domethënë nga aty kam mbi 1 milion e ca shikime nga gjithë bota, sidomos nga vendet si Franca, Gjermania, Amerika, vendet nordike. Janë goxha të klikuara.
Tani, duam dim nëse do të vazhdosh të mirësh me alpinizëm edhe vite të ardhshme, apo do të e ke plan të ndërprish? Jo, vetëm kjo nuk ndërpret, pasi alpinizmi, eksplorimi, fotografia janë sporte që mua më bëjnë të ndjehem gjallë, në qoftë se unë do të ndërprej këto, unë po them se puthuri se jam i mbaruar, për mua jeta është kot. Unë mezi pres të dal nga rutina, nga monotonia që kemi në Tiranë, domethënë, dhe të dal në natyrë dy ditët që kam pushim. I shfrytëzoj në maksimum. Përket sporteve të tjera, a i pëlqen edhe të tjera, apo vetëm alpinizmit flancamë? Përveç sportet të alpinizit, sportet të tjera janë sporte ekstreme që kam vërtet pasion, po në Shqipëri në pamundësi që t'i zhvillojnë këto sporte ekstreme, si që pëlqen hedhja me parashut nga avioni, pak të njëm hedhur me parashut nga mali, pasi nga më avioni akoma si kemi këto mundësin, më duhet t'a bëj jashtë dhe këtë gjë. Plus pastaj jam pas marrë goxha me futboll, por në 2010-ën pata një aksident në fushë, domethënë, me këmbën, e thyva aq shkej domethënë sa operove, i vura hekura e kështu, dhe më thënë drejtën futbollin nuk e kam praktikuar më. Edhe ski di kam qejf, por më thënë drejtën jam amator për ski.